Ju jeni dishmitar. Sa ka ndryshue pagat tuaja në 9 vite? Cili është ndryshimi? Unë u them ju se me borxhin që ka marrë kjo qeveri nga 62.6% të GDP-s kur e mori pushtetin në 107 sot rrogat tuaja mund të ishin rritur edhe 4 herë. Edhe 4 herë. Dhe t'informierve me radhë.